Raporti i fundit i Freedom House-it ngrej shqetësimin se përpjekjet e shtuara të SPAK-ut për të hetuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në nivelet të larta kanë nxitur sulme ndaj gjykatësve dhe prokurorëve të tij nga të gjitha partitë politike, të cilat vazhdojnë të mos distancohen nga zyrtarët e akuzuar mes rradhëve të tyre. Si e vlerësoni ju një konstatim të tillë dhe ditët e fundit, për shembull, kemi parë sulme të ashpra nga ish-presidenti Ilir Meta ndaj drejtuesit të prokurorisë së posaçme Altin Dumani? Look, if I've seen something in the past 8 months, nëse kam parë një gjë në 8 muajt e kaluar, qoftë në veri të Shqipërisë, në jug të Shqipërisë, në lindje perëndime, ajo që vërtet i bashkon shqiptarët është se duan të shohin drejtësi, duan të shohin në punës publike që janë të përkushtuar ndaj asaj që duan shqiptarët dhe jo ndaj interesave private të veta. Kjo është bollë e qartë për këdo, për shqiptarët e të gjitha krave, dhe mendoj se do të jetë shumë e rëndësishme që të gjithë zyrtarët publik të Shqipërisë ta mbajnë mirë parasysh këtë. Është qetësuese të shohësh ato lloj sulmesh që kemi parë nuk kanë vend këtu dhe ç'është më e rëndësishmja, shqiptarët nuk e duan këtë. Shqiptarët duan që udhëheqësit e tyre publik të punojnë për interesat e tyre, për ta bërë të nesërmen më të mirë. Dhe mund t'ju them që pikërisht këtë synon të bëjë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe qeveria e Shteteve të Bashkuara për gratyrë. Zoti Wisner, ju përshëndetet dakordsinë e arritur mes shumicës dhe opozitës e cila riktheu normalitetin në jetën e parlamentit shqiptar. Megjithatë, në sallën e parlamentit kemi një rikonfigurim në krahun e opozitës, ku shumica dërmuese e deputetëve demokrat njohin tashmë si kryetar të tyre ish kryeministrin Sali Berisha. Kujtoj se para disa muajsh në një deklaratë të saj, ambasada amerikane përsëriti qëndrimin lidhur me persona të shpallur non grata, duke nxitur të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Cili do tjetë raporti juaj me këto figura, ose më mirë, me grupin parlamentar demokratë të rikompozuar? Armand, our position hasn't changed. Qëndrimi ynë nuk ka ndryshuar. Ne vazhdojmë të mos angazhohemi me personat e shpallur non grata sipas sanksioneve tona për korrupsionin. Dhe do të vreja se ato sanksione kanë përfshirë të gjithë spektrin politik, pavarësisht asaj çka u pëlqen disa njerëzve të thonë këtu. Pra, ajo çka ne po bëjmë këtu është që ne po punojmë me parti politike, me shoqërinë civile, me njerëz me të gjithë spektrin për të munduar ta bëjmë Shqipërinë një vend më të mirë natyrisht. Por në të njëjtin aspekt, siç e thash edhe më parë, ajo që shqiptarët duan vërtet janë njerëz që punojnë për interesat e popullit shqiptar dhe jo për interesat e tyre personale. Dhe mendoj se ardhmja e këtij vendi nuk qëndron tek njerëzit e përfshirë në korrupsion. Partitë politike duhet të prezantojnë ide të rëndësishme, duhet të paraqesin alternativa reale qeverisë, dhe natyrisht duhet të prezantojnë kandidatë të cilët njerëzit duan të votojnë. Kam shumë besim kur dëgjoj shqiptarët të më thonë se duan të kthejnë faqe dhe duan të kenë opsione reale që funksionojnë në interesin e tyre. Real options that are working in their interest.